Ku do të jemi sërish me të tjerë miq të ftuar me cilët do të ndajmë biseda të bukura të këndshme si gjithmonë të shtunave tona për ta përmbyllur më pas në pjesën e tretë me ushqime të shijshme të mira dhe me një gotë për të përgëzuar. Sot do të flasim për udhëtimet. Udhëtimi më i bukur, udhëtimi që na ka lënë më shumë bresa. Jemi në kohë pushimesh, planifikojmë udhëtimet, shumë kush ka udhëtuar ndërkohë gjatë kësaj periudhe ka nisur pra të shfrytëzoj ditët e ngrohta, ditët e nxehta dhe kështu me miq tan do të flasim sot për udhëtimet. Është një temë që vjen dhe rivjen sepse gjithmonë ka përtrofyer, gjithmonë bëhen udhëtime të reja, rifreskohet le të themi ai kalendari udhëtimeve i gjithë secilit, edhe harta e destinacioneve të shkelura, kështu që me siguri do të kemi të reja të tjera të rrëfyera nga miqtë tan që do të vinë pas pak në studio. Le tani si menjëherë me shumë duar trokitje dhe t'i presim, ka kom fak pa ardhur dhe pa e parë shumë nëpër studio televizive. Emri presim me shumë kënaqësi këngëtaren e mirënjohur Rovena Dilo, e presim. Rovena, na këtë marmallim. Duke shkaq bukur sot, falenderoj që ju ftoj të ulesh. Presim një tjetër të ftuar për ta folur për një udhim shumë interesant të Science of Food, është regjizore në fakt Claudia Hila, e presim. Claudia. Mirë se erdhe Claudia. Me të bardha, me këto vatë, se nuk po themi tani, bën kështu një putje simbolike. Vere duhet jo vetëm me bardha, po dhe ngjyrat që ti përshtatemi. Po pëlqejnë këto vatë, shumë se bëj shumë figure dhe duken shumë të bukur. Shkojnë me të bardha, me kucët. Falenderoj që je këtu. Presim një tjetër të ftuar, ai është piktor, një piktor i ri talentuar, Markel Capo, e presim. Markel, mirë se erdhe. Si të kam? Ko pa të parë edhe ty. Po. Uroj që po s'kesh një gjithë kohës për udhëtime. Jo, jo, do na tregosh. Destinacionet më pikante. Ndërkohë, vazhdojmë presim të ftuarën tonë, ajo është ekspertë e turizmit, autore Check-in, programi që transmetohet në televizionin Klan dhe që na kënaq gjithmonë me destinacionet e bukura dhe shumë ekzotike që ajo zgjedh, Albana Nana, e presim. Rutina, faleminderit. Kjo periudhë ka zënë në Shqipëri. Po, po, vim dhe ndonjëherë në Shqipëri. Vim dhe ndonjëherë në Shqipëri, sepse gele në përbot, praktikisht. Cili është vëndi nga i cili ka ardhur së fundmi? Panamaja, Costa Rica dhe Cartagena, Kolumbi. Wow, kështu që janë gati për çekinin e ri këto, të gjitha. Këtë kam bërë për veten time. Ah, s'ke gjëruar këtë herë. Interesante kjo, pas kemi ekskluzive sot të rëvimet. Okej, të falenderoj që je këtu, të ftoj të ulesh. Presim një tjetër të ftuar, ai është skenarist, regjizor Ilir Harxhi, e presim. Ilir, mirë se erdhe i dashur Ilir, të falenderoj që je këtu, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Dhe ju regjizorët u thoni edhe nëpërmjet filmit edhe kinemas, profesioni ju bën shumë të thoni në fakt, edhe në imagjinat në një farë mënyre. Mund të shkoni për shembull në Kavaj dhe të bëni sikur jeni në Dubai, për shembull. Është privilegj i filmit. Pikërisht. Që domethënë e çon edhe në hënë edhe e kthen prapë në tokë. Pikërisht, pa për shumë kilometra fizikisht. Edhe me kosto të ulesh. E vërtet, falenderoj që je këtu, të ftoj të ulesh. Në fakt, jo se kam qënë së fundmi në Kavaj, me thënë të drejtën, e mora për shëmbull, po beso që dhe Kavaj, si shumë qytete të tjera, me siguri kanë realizuar e janë ndërtuar të qëndrat e bukura, si që përbëhan, në shumë qytete. Nuk e di kush ka qënë, po në përgjësi në për Shqipëri, në qytete të shme, janë kryuar qëndra shumë të këndshme dhe janë bërë shumë të vizitushme, dhe këto qytete të cila dikur nuk konsideroheshin si vënde për të shkuar renkas, për t'i vizituar. Që po vjen? Pikërisht. Që vjen gjithmonë gjërat lezetshme. E vërtet, e vërtet. Mirë, ne do ta nisim me një grup intervistash, kemi pyetur qytetarë të ndryshëm në rrugë, Vox TV pra i zakonshëm me cilin e nisim të shtunën, por që është gjithmonë shumë simpatik, në lidhje me udhimet e tyre. Le të dëgjojmë përgjigjet dhe më pas kemi në studio. Mi më i bukur që keni bërë jashtë Shqipërisë, cili është? Kam bërë shumë. Herën e fundit që kam bërë ka kanë Budapest, sepse shkova në bërë maraton. Po përveç Budapestit, këtë do veçoje tjetër? Toronto, në Kanada, Italinë, si gjithmonë. Në Greqi, Itali, Italia më ka pëlqyer shumë. Çfarë vendesh keni vizituar në Itali? Milano. Kam qenë në Holland, në vend lo. Holanda ishte vend shumë i bukur, ja vlente të shkoja. Paris, Barcelona, New York. Dubai mbyll sy dhe është i hendër. Si e mendon një qytet në hendër është Dubai? Në Brazil kam qenë periudhën e karnavaleve dhe është shumë bukur. Në Europë ka shumë ishuj të bukur, Mykonos, Santorini. Vendi më i bukur për mua është Barcelona, i pëlqej shumë, është shumë e bukur. Po vend tjetër keni vizituar për vetë? Kam vizituar Egjiptin, Kairo, është e bukur. Australia, Zelanda e Re, Amerika, Kanadaja, edhe nga vendet e Evropës, Franca, Anglia. Po Shqipëria është më e bukur. Përveç Shqipërisë kërkon nuk ka më bukur.
përgjigjet sigurisht përgjigjet nga më të ndryshmet historitë janë të ndryshme, kështu që edhe përgjigjet janë të tilla. Mirë, së pari një herë kur planifikoni të udhtoni ose më sa kur niseni për një udhtim, që prej sa kohë është nis planifikimi atij udhëtimi? Kur bëhet fjala për këto udhëtimet e rëndësishme, le të themi, të gjata, të largëta, të kushtueshme ndoshta. Megjithëse Albana mund na thotë që jo dhe aq, varet nga mënyra si organizohesh. Ka disa vende që është mirë që të paktën sepse kanë ndryshuar çmimet, vitet e fundit janë rritur pak tarifat. Ja rritur çmimet e fluturimeve. Të largëta, të flasim për destinacionet e largëta, nëse në tregun e afër me Evropë kemi low costet që është janë ulur biletat. Për destinacionet e largëta që kurse tu nga përshtypin që ato janë duke u rritur, si janë mos si dikur dëgjoj. Vetëm në sezon të lartë rriten, vetëm gjatë periudhës sezonit të lartë, po oferta me 30 euro ke sa të duash. Kurse destinacionet e largëta shërbejnë nga kompanitë e linjave ajrore klasike, të cilat kanë rritur çmimet si çdo gjë. Turizmi është bërë pak më i shtrenjtë. Është mirë që të prenotosh përpara gjithnjë sepse normalisht duhet kapësh çmimet më të mira. Kapen gjithmonë përpara. Last minute është një thik me dy presa. Kjo ndoshta vjen nga eksperjenca, nga njerëzit që janë të sprovuar le të themi me udhimet, por Rovena ti se varet shumë edhe nga tipi nga karakteri. Dikush mund mos dojë të planifikojë që herës edhe kush e di ç'më ndodh deri atëherë dhe mund të ndryshoj mendje. Dhe mund të vendosi sot për nesër i teket të shef në ëndër një vend të bukur të do i gjitë nisëm nesër. Të ndodh kështu. Po mua më ndodh se unë kam një destinacion që mund nisem nesër. Aha. Unë kam edhe kavallën time që kush më ka mik dhe që shkoj gjithmonë dhe tani ajo nuk është më destinacion pushimesh, ajo është my summer home. Kështu e tagojo. Pa jo shtëpia gjyshit tim nga babai. Kështu që do ta kesh atë. Do ta kem përjetësisht derisa mos jem unë. Do shkoj çdo vit në kavallë. Ta kam fjalën gjyshit, do ta lër ti shtëpi. Gjyshi ka vdekur shumë herët. Gjyshi ka vdekur po në kavallë, po në Greqi. Kështu që unë këtë gjën e kam që vendos sot për nesër, ose për 3 ditë vendos mami nisemi, ose i them klitit vllajt tim, po vim në klitit. E kupton? Domethënë, është shumë thjesht kur ke një vend jashtë Shqipërisë, edhe nisesh. Edhe në një vend si Greqia që pa kokçarje, marr makinën dhe nisa. E qartë, kështu që e ke. Vetëm lekë duhen, Rudina. Po, në këtë rast nuk duhet edhe shumë, ëh, sepse kur e kesh jo. Të gjitha aty e ke një shpenzim të shumë të madh. Nuk është unë një paketë ushtim. E vërtet. Jo. Po unë marr destinacion. Unë madje marr dhe shoqëri me vete që dhe ato ti mund të kënaqësh, ti lehtësoj se normal është shtëpia e hesh. Klaudia ti planifikon? Në fakt kur vjen puna për të, jo, nuk hy tek njerëz që planifikoj prekor sepse në normale këto pushimet verore së fundit la kanë dalë thjesht organizim shoqëror, kuptohet për me këto agjensitë që bëhet jo varianti i pushime verore në Itali, përgjithsisht në këto vende të bukura, Amalfi, Positano, këto vende që janë duhet, si më thënë, pak të një muaj përpara, po nuk mendoj që shumë. Në udhimet e gjata, ashtu siç tha dhe Albana, janë ato që ti të duhet 5-6 muaj që normalisht dhe lidhesh me agjensinë, bën dhe pagesat dhe mendohesh goxha mirë për të shkuar, flas gjithmonë për destinacionet e gjata. Fimi më i fundit Markel, cili ka qenë yti? Në Gjermani. Në Gjermani, okay. Pa dëshirë, ti është jeton vllai im atje dhe. Po pse pa dëshirë? Edhe kjo ditë që të refuzojmë Evropën edhe të mos e konsiderojmë. Gjermania nuk më pëlqen. Ëh, pse? S'e di. Nëse fakti që shkon te vllait, kënaqesh për vetëm për atë, po vetëm për atë, për mbesën time dhe po Gjermania nuk më pëlqen. E kam pas të zezë në listën e vendeve që mund të. Po pse? Ke, ndoshta mund të kesh problemin me gjuhën edhe si vend. Okej, ka arkitekturë shumë të bukur, po duke parë vendet tjera të Evropës është më bukur dhe nuk kam dashur të shpenzoj kohë, sepse unë jam fobik ndaj avionit, ndaj udhëtime me avion. Ah, dhe ti u thon me makinë. Jo, me avion kam udhëtu, me avion vazhdoj të udhëtoj. Po merr ndonjë ilaç, ndonjë gjë me siguri kur u thon. Atë ilaç që duhet më dhatën doktori, por raste shumë të ralla e marr. Për këto më ka vajtur që të shkoj shpesh. Imagjino se duhet jetë një udhëtim yti ndërkontinental për shkak. Jo, se bëj, të marr. A do të diskutonin ta nuk e marr, nuk e marr fare sa. Do më plasë zemra ose do abdera në të do një vëndë. Nuk mundem të flerë. 10 orë, 10 orë gjumë. Nuk mundem, ose kam parë shumë filma me roni avioni. Gjithë kemi parë. Gjithë kemi parë. Jo, jo, këtu mos flasin, sepse kjo pjesë është rezikë më i vogël. Pas statistikave, avioni është më i sigur. Transportet me makina, se sa me avion. Kështu që disë rezikosh në makinë, se sa në fluturim. E di shumë mirë, por nuk e di që ndodhë unë. Ko pra, është është psikologjike, kështu që me shumë të drejtë e kuptoj. Mirë, po ti si ke marrëdhënie me fluturimet? Isha në Kipro para një 3 javësh, ashtu që lloj. Mirë, po me këto ndrimet e asaj 7 orë në Vjenë, tranziti. Boring, tranziti. Edhe
Po që në përgjithësi nuk i kam pas marrëdhënie të mirë, sepse kam pas këto angazhime, filmi për të mbaruar, i cili kërkon gjithë komponentet, me qëra lafi shumë shpejt do të vinjë ftesë, për të bërë një vizion me miqe tjere tjere, e diçka e re që po bëj, unë po bëj një teatr dhe një kinema me 100 vënde. Ah, po e kryon, bukur. Po e kryoj e nga së parë të parë, për e them, është drejtë fundit. Që që atje dhe ju më presë. Në të parë zonë, në të parë zonë, të atje ke hotelim, një nga ambjendet aty, për balë, ke bulevardit e zogu i parë, atje ke. A, dhe bulevardit po mirë, është super zonë. Në qëndër. Bravo, urime. Në Heart of the City. Ka nevoj për sala. Që që prandaj dhe kjo ka qenë dhe arsye. Ka nevoj për sala, që që do të një sala. Absolutisht, po në radhë parë njërë plëtsoj një andër time, që të kem një salë time, që të performoj dhe vetë. Jo si regjizor që rrimë mrapa kamera, po që kjene dhe, po sigurisht. Një andër e jotja e fort kjo, po sepse aty e ka gjenezën. Filimisht në teatr... Teatr, nuk e dija këtë të teatrit. Teatri ka qenë filimisht magjia. Sepse gjatë viteve të gjimnazit... Do të qojmë aty, kemi qenë... Pasë mundësi të vizitosh teatrot e botës, të shkosh diku të shosh shfaqje teatrale në përbot? Po, kam ca plane, po që... Dëri tani... Do me dhënë, jo, ideja është që këto rrugë të larkë, ta si kur janë i qikë... Sidomos kjo ultimi fundit jërë më... Më lodhi shumë. Po që i për është ta? Jo, është ta për për që... Po dhe një vajtë nga Viena. Nga dy avion edhe ka shumë të gjithë. Nga Athina. Ka që tranzit. Dhe nga Athina ishte dhe metronë. Pra tranzit ishte brënda nuk të është. Tranzit ishte jo e vetëm ato që për shopping në për aeroporte, që e ka... është mrekullia veta. Vetëm plotë dhe vetëm shpezojnë për ata 7 Po pra po, ata që kafenet, shopping-un e kështu mërës, atë shumë bukur. Transitin shumë. Unë e shioj për vete, me thëmë drejtë. Unë shumë mërzitën farë në transit. Pa dhe ti mërzitën shkur ke vetëm 2 orë transit, nësi se shikë më gjatë. Jo, transit e shumë. Ok, për tek shumë shakave, le të dalim tek fotografit me njerë të hymë në histori personale, le temi uthimesh, që nga kanë si e të uftuarit tanë. Rovina, e ke si e fotografina po jo? Po, edhe si për mos siel është Instagrami, ka që së të rëmbur. Pa diskutim, po për të zjetë rëmbimi për cilën do të në rëfesh. Do më thënë, kjo është një fotografi pushimesh. Atër, ti pëse zjodhe këto fotografi? Ka një histori pasaj, apo jemi një vënd të cakuar? E di pëse kam zjetë të fotografi, sëpse mua më përqen shumë Bodrumi. Edhe vjetë kam provuar 2-3 vënde shumë bukura në Bodrum. Edhe kjo ishte tek një hotel edhe këto pushime në Bodrum do t'i veqoja nga pushimet më të mira që kam bërë vjetë. Pra... Në fakt, Bodrumi edhe unë më ka pëqyër, është gëgjaj bukur, edhe shumë i kuruar. Shumë, dhe këto vënde ishë njërë zakonisht të kuruar, një shërbim, unë e veqoj shërbimin turk, nga që farë kemi provuar, sigurisht. Se nuk është se kemi qenë në gjithdo vënd botës, po nga këto që kemi provuar, Turqia është, të me thënë, të bënd të ndjehesh në bretëresh, ata. Ti thua, këta janë të mitë të gjithë. Në vëndet, kur thua ti, nërështë janë dhe hotele shumë speciale. Të trajtohesh ka që bukur, ka që mirë, njerëzit janë të mirë, gjithë kusht të përshëndet dhe pushusi, të me thënë, është një ambjent shumë i bukur. Dhe prandaj veqova atë dhe goca ka martë me njërat bukra. Po pra. Po kjo është me e vjetër. Kjo është në Zanzibar, ku kemi bërë dhe atë bashkë, në banë mund që bëm një... Këmë bërë një dhe direkte me, po si u bënami atër e që shkuam ne, se ishëm të gjithë njohur, edhe u bërë shumë në modë. E Zanzibar, më rekullu e shumë. Shumë i bukur, po unë shiko, unë shioj ujin. Unë shioj, unë jam tip që lajmë në oqeanë, përthonë, jo të gjithë lajmë si unë, edhe miqtë e mi, nuk është, nuk kanë qeftë zhytën, të kriden, unë, jam akoma ndoshta në kokën ti me fmi, duat të zhytëm. E se ka dhe një lëshë njëzi po oqeani, pra ndaj. Po të ja, e do në kanë rajtë. Shie shie, shie shie. A jo, jo. Mirë, fotot bukura, pra kushimi më i bukur le temi me së Bodrumit e Zanzibare, cili ka qënë? Shiko, nuk mund t'i krasoj. Unë nuk them këj më i bukur, është si të krasosh njerëzit. Kjo më i bukur se këj, më i bukur se këj. Unë mendoj të gjdo pushim ka lezetin e vetë, ka bukurin e vetë, është një eksperiencë ndryshe, por unë zgjodha Bodrumin me që është më i hershë, më i afërt, ca i është më i hershë më Zanzibari. Që që unë vjetë kam qënë edhe në Antalje dhe kam qënë një rezort jashtëzakonshëm që
jam kënaqur për sepse dhe Antalya ka shumë resorte dhe çdo secili nga ata të ofron është absolutisht për sa i përket shërbimit. Po tani për sa i përket shërbimit. Edhe ne, nëse i referohemi Turqisë për model shërbimi, unë besoj që do ishte jashtëzakonisht për shërbim. Është natyrore, me atë lloj shërbimi do ishte jashtëzakonisht. Turqia pikën e saj të fortë, unë mendoj që ka shërbimin dhe luksin me një çmim të pranueshëm, sepse e gjen në shumë vende të tjera, si në Mesdhe, si në vendet e tjera të botës, po me një çmim stratosferik. Por me një çmim shumë të lartë. Po unë do veçoj edhe detin. Kualiteti me çmimin në Turqi është shumë i mirë. Kalojmë te fotoja e Klaudias, Klaudia Hila, çojmë cilën foto ka sjell për ta rrëfyer për udhëtimin e saj të veçantë që ka zgjedhur sot. Ku je këtu, Klaudia? Në Japoni. Në Japoni, e i sa kje. Në Kyoto është vëndi, mendoj që, në fakt, organizimin, në fakt, ishte nga agjensia pa diskutim në Japoni, në Tokio, në disa vënde, në Kyoto, në Nagoya, e shumë e shumë, këtu jemi të këmali Fuji, normalisht, edhe këtu ishtë një mërgullim më vete. Sigurisht, nuk mundon të një foto me Fuji në të fond. Pa diskutim, por ajo që është me e bukura në këtë loj organizimin, e kemi një mikesh, brënda grupi ton, katër shoqeve që levizim gjithmonë, kemi një gotë si themu ndean, e cila bën plus agjensis, bën edhe disa destinacionet të tjera, që gjithmoni përzjel në mënyrë maksimale, pra të shfrydzohet koha në mënyrë maksimale. Edhe jo vetëm këtu tek pylli normalisht ishte i bambusi është shumë special, po në Kyoto ishte veshja të shkoje dhe provoje atë sensin e të veshre së geshës. Se shvëndi ku ka ruajtur tradicionale. Shvëndi më tradicionale. Edhe ndërtesat, edhe rrugët, Osaka ishte vënd moderni, bukur ashtu si dhe Tokyo, po kur shkoje në Kyoto, ti shikojt si që është bera aty, në me që pra diskutim, që ke ato gjyra tradicionale dhe ndjesie të veshurit të veshjes të geshës, ku ato të vendostin brez pas brezje, veshje, gjyra të tjere, ishte një mrekulli. Vendosi aty në atë ambientin ku rinin ato, në shkom në hotelin, në Ryokanin ku flinin ato, ceremonin e qajt, pra kemi situash qënë shumë eksplicite dhe thoja në përzjedhjen e gjitha detajeve për të qënë tamam në zemër të gjithë tradicioneve që Japonia kishtë. Dhe mendoj që, prandaj dhe them që Japonia ka qënë një rrugë të cilën, dhe pse nga ka sillë problematika se shtator diferencë dhe kur u këthujem sillë të ato problemin e orareve, do thëja për sri do shkoja njëherë, dyherë, treherë me shumë knajsi, sepse ofronte eksperienca unike. Ishte shtrejnë të Japonia? Pak po. Pak sa si shumë, po. Mua nuk më zhdukur, ndoshta kam qenë hershëm, 5 vjetë më parë, por në krasi me disa vëndit të tjera nuk më zhdukur, sepse dhe Amerika është e shtrejnë, kështu që mua Japonia nuk më zhdukur këj vëndi, që ne pritëshim që mund tishtë e shtrejnë. Do me thonë më duk një nivelli mesëm. Dhe realizimin ndoshta i të gjithë këtyre gjërave që ishin plus agjensis, të gjitha këto ishin kosto o sipër, dhe prandaj mendoj që totali i gjithë rrugës ishte goxha, por mendoj që eksperienca që merë e justifikon gjithë shka që... Kënaqësia, sigurisht. Absolutisht. Por më tepër që është, prandaj dhe diskutojmë shpeshherë, kemi qënë me Adin dhe me gocët në Miami, dhe ishte një eksperiencë e shtrejnë të jashtëzakonshme, ishte familjare, pra një forme tjetër. Këtu ishim me këto shoqet tona që e bëjmë gjithmonë këtë ultimi, kemi qënë në Dubai, dhe aty kemi përzjedhur prapë nga dea destinacione të cilat janë shumë speciale, dhe mendoj që mënyra se si përzjedhin këto destinacione, përveç pa diskutim eksperiencave të jashtëzakonshme që të falë vëndi, është edhe mënyra me cilën grupi që shkon, mënyra si organizon, edhe se sa ti i përthith gjitha detajet, sa mund e shkuptohet për kohën që ke nga vëndi. Sa qëndruat në Japoni? 10 ditë ishte totali. 10 ditë? Po përshirë edhe udhëtimi? Po, me rruga brënda, pas e shkon një ditë vajtje, një ditë ardhje. Nuk diskutohet që pak e lolqë me kjo pjesa e ultimit. Ka qënë intensive, keni shfrydzuar çdo minutë, çdo orë, nuk keni humbur asgjë. Pa diskutim që po. Pra dhe kur agjensia kishte një ditë të plotë në një vend të caktuar, në atë ditë e shfrydzonim që gjysmën e ditës, sepse kishim që të ishim dhe pjesë e trenit ekspres. Sushi gjithkohës, besoj? Sushi gjithkohës, mandej atje sushi edhe për mëngjes. Unë nuk jam fare në natë ramen. Ne përfundon kërkojmë suflaqe në Tokyo sepas. Sepse donim në një moment, donim të ndryshonim gusto. Jo, unë kam provuar. Jo, donim të ndryshonim gusto, ndryshuam gusto. Êshtë e vërtet. Bjetër e mbas ka ditë, ushqimi aziatik, unë për vete, flasë për veten time, më pëlqen, por jo vazhdushëm.
Kështu që dua ta ndryshoj një ditë, dy, ditën e tretë pastaj më duket sikur ha të njëjtën gjë, kështu që dua ta ndryshoj. Ma nuk më pëlqen po. Dhe duhet thyer. Në të gjitha azin. Por ja, ndryshimi ndodhi, ne gjetëm në Hiroshima për shembull, shkuam hëngrëm ramen, gjetëm një restorant të vogël tradicional që bënin domethënë fillum kaluam dhe ke suprat për të ndryshuar. Sepse të krijoj duke filluar që nga mëngjesi që ti s'ke bukë. Ke vetëm orizin e bardh gjithkohën. E të tjera janë komplet gjëra ndryshe nga jeta e saj jonë, jemi mesdhetar. Kështu që ne jemi njerëz që duam shije. E kuptoj. Kështu që atë e bën edhe ti në jetën normale. Jam kurioze, se kam provuar këtë që të ha sushi gjithë ditën, dhe ti ha një vakce dhe shijon shumë e sigurisht. Ha shumë se dy herë sushi. Po, provuar pastaj ta diskutoj. Pak provova nga më thënë ushqime të tjera, nuk i kam në preferencë, por ndodhi një ditë që sado që të haj, më pak haje të shkoj gjithë ditën. Ndoshta kjo është arsyeja pse është popull jo sushi. Ishin disa forma të tjera që nuk di ti shpjegon. Ka një menu të jashtëzakonshëm, sepse ka vetëm sushi, të kanë absolutisht ka një menu shumë të pasur. Patjetër. Shumë menu e pasur, por që ka provuar thjesht për të qenë si thua në ushqimin e tyre dhe të ngopte më një herë. Është Marke. Do shkoj të jetoj në Japoni. Po si do shkoj? Një sekond, ultimi si të bësh? Do shkoj dhe do rri atje. Ka i ka një profesion që mund të jetoj ku të doj dhe sërish gjumë. Të mos më bas kontaktin. Ja Shqipëria, do më. E dini ku e bëjnë sushin më të mirë në botë? Nuk bëhet në Japoni. Si kulturë? Në Amerikë. Peru. Në Peru. Peruja ka kuzhinën më të mirë në botë. Është histori i peruanëve dhe japonezëve. Kanë kuzhinën më të mirë në botë, kanë bazën e parë të peshkut dhe të tjerat që i kanë avokadon dhe gjithçka që ato kombinojnë, i kanë më cilësore. Kështu që Peruja mbahet, ka dhe kuzhinierët, ka dhe restorantet me Michelin. Ka një numër të jashtëzakonshëm restorantesh shumë të lartë. Do me thënë është numër një shqipur. Markel, udhëtimi yt prej të cilit na ke shkëputur foto, sot të zbulojmë në përmjet të fotos, ku je këtu? Është në Paris. Shumë e bukur. Po, atë vizita në Paris ka ndodhur vetëm për shkaq që... Kjo më duk si një akuarel për një moment, pas të kuptoj që ishte fotografia jote. Luvr, është muzeu i Luvrit, ku përfshin gjithë artin e gjithë botë. E kam është qendra e gjithë artit dhe gjithë muzeet e tjera siç është Pompidou, që është arti modern. Pompidou, dhe kam shkuar gati një javë në Paris vetëm për të parë gjitha muzeet. Dhe pastaj mbas Parisit për të hequr atë thonjza më falni zhulin e Parisit në Nice. Më ka pëlqyer shumë Nisa në Francë. Foto e dytë. Po pse që vole kështu, do u mërzite të lodhi Parisi. Po normal se Parisi nuk vizitohet ashtu, të marrësh muzet me radhë. Një javë, po. Parisi thotë lëre të marrë Parisin, nuk e dominon dot ti Parisin kur u thon. Lëre Parisin të të udhëheq. Parisi bëhet disa herë nga pa. Sigurisht. Jo, unë ndoshta thjesht shkoja të shkoja gjithë muzet me un gop me art edhe gati një javë që sot na puna e sushit, është puna e sushit të Japoni. Art i madh. Parisi s'ke nevojë të shkosh vetëm në Luvr që të marrësh art. Ti ecën rrugët e Parisit dhe çdo ndërtesë është një vepër arti. Që ta mbyll, ne shijova dhe jetesën, më kupton normal, vetëm muzeve. Vetëm Luvr kam ngelur gjithë ditën. Po, sigurisht. Por që dhe mbas Parisit kemi shkuar në Nice dhe më pëlqeu shumë si vend. Pasi është pak deti ngjan me jugun ton dhe e vetmi pjesë break deti që kemi ne është jugu. Që unë shkoj këtu në për plazh edhe më ka pëlqyer shumë si vend. Mirë, udhëtimi i bukur, pa diskutim, është në Francë, në udhëtimin që të mbeta në mendje. Po. Kështu që ti si piktor ke zgjedhur të shohësh muze, cili muze të pëlqeu më shumë nga ato që pe? Pompidou, se kishte pak nga të gjitha. Se muzeu, se Luvri më lodhi pak, do më thënë. Luvri është, nuk mbaron, do të trish dy ditë dhe nuk ka rinë. Po, po, po. Mirë, bukur. Albana, kalojmë tek fotoja e Albanës të shohim. Cilën foto ka sjell? Kjo është zgjedhje mbi zgjedhje, sepse cilën prisa Albana është sfiduese. Albana ka qenë këtë marrë këtë lë nga fotot me pafund albumet pafund të fotot ekzotike. M'fal, do të ndonjë vend tani që nuk e di me emrin. Jo, jo, këti vendi ja dini emrin të gjithë, është shumë i përfolur. Unë aty jam. Maldivet? Jo, jo, Bora Bora. Ah, Bora Bora, sa qef. Ja dim. Polinezia franceze. Unë janar pata 50 vjetorin. Pas ke festuar më së miri. Do me thënë kam disa vite që
ditëlindje mundohem ta kaloj jashtë në destinacionet ndryshme. Edhe 100 mbi kaq sa je. Jo, u bë 100. Po jo, tani 100 nuk duan. Ne po shkruajmë ke Old Testament. Bora Bora, në Polinezinë franceze i kam pas është ai udhtimi i ëndrës. Unë nuk është se kam udhtime ëndrash, por Polinezinë franceze e kam mbajtur gjithmonë lart. E kam shitur shumë si destinacion. Italianët e kishin prioritet udhëtimin e martesës të shkonin sepse ishte një destinacion no, i largët, i kushtueshëm, kështu që patjetër dhe unë e kisha dhe prit që të bëja këtë udhëtimin e ëndrave dhe realizova për 50 vjetorin tim. Bëra Tahitin, Morean dhe Bora Borën. Janë me të vërtet destinacione parajse. Sigurisht dikush më thot po dhe Maldivet. Është ndryshe, është energjia, njerëzit, unë pa shumë francez që janë shpërngullur dhe jetojnë atje, sepse ndihet, ndikimi francez është i jashtëzakonshëm, shërbimi i nivelit të lartë në hotele të mira, sigurisht, sepse është dhe destinacion shumë i shtrenjtë, dhe shumë i largët. Për të arritur në Polinezinë franceze duhen gati 2 ditë. Unë kam udhëtuar drejt San Franciscos, kam fjetur një natë në San Francisco, të nesër men kam bërë 8 ore gjysë fluturim drejt Tahitit, kam fjetur një natë në Tahiti, të nesër men kam marrë një avion tjetër, një orë për të shkuar në Bora Bora. Dhe vazhdimi ka i qëranë po. Dhe tjetë e shumë kushtueshëm. I kushtueshëm, por të prenotosh në ko, gjendë shmi me shumë të mira. Hoteli që unë prenotova, nuk dua për marketing të them emrin, por e prenotova... Ta fali ju, mos u mërzisni ju atë Bora Borës, po se ja përmendim do të emrin. Jo, ke të drejti se këtu ka plot klient që mund të shkojnë, po. Në shtator, e prenotova që në shtator, dhe i gjitha me 1/3 e çmimit që mund të prenotoja në dhjetor për janar. Kështu që unë pa tjetër që... Pra, do me thënë ti e bërë e prenotimi sa herët? Shtator, 5 muaj para. Në shtator, 5 muaj për para për të shkojnë në janar. Edhe biletat e avionit... Pa ti është muaj sezon piku janari, si janari, se nuk ta ke shfrytzuar dhe këtë moment. Atëre, pikun ato e ka në verën tonë. Ajo është sezon i lartë. Pra. Dhe shkojnë të gjithë francezët pa tjetër, emrat aty, të hoteli që isha unë, kishte qënë edhe Kim Kardashian, kishte unë bërë diamantin, në një nga pishinat, lagunat e... E kërkova po se gjithë. Nuk... Një arsye për të shkuar në Bora Bora. Janari është muaj sezoni ulët, mund të themi, sepse viti ri... Gjatarët e fesareve. Baron viti ri dhe nuk është se ka këtë turizëm mase, me gjitha të frekuentohet shumë nga Amerikanët kryesisht, sepse e kanë dhe më afër. Si që kemi në Maldive që mund shkojmë në nëntorë 10 ora, të shkojmë me 8 ose nga Los Angeles me 6 ore gjysën, por kishte që vinin dhe nga Australia, sepse Polinezia franceze ndodhet 5.000 km, do më në mes të oqeanit Pacifik, 5.000 km nga Amerika e Jugut në distancë dhe 6.000 nga Australia. Kështu që kishte dhe ardhje nga të dyja destinacionet. Turizëm i zgjedhur dhe ato kanë bërë dhe një kufizim numrash hyrjeje në vend, sepse nuk duan që ta bëjnë turizëm masiv. Kështu që, po, që nga viti 2019, ato kanë vendosur të kenë një numër kufizuar. Një limit turistësh. Nuk pranojnë dhe nuk këndërtojnë më hotelet të reja. Do me thënë ato kanë daluar, janë po ato zinxhir hotelesh që kanë hyrë dhe shfrytëzojnë, ka dhe hotelet thjesht afare, që janë të shtrenjta, po shërbimi është, si të themi, cilësia e tyre nuk është aq e lartë. Por është për ata njerëz që duan të arrin destinacione dhe nuk duan të harxojnë aq shumë pa fund. Kështu që Polinezia franceze ishte destinacioni im i vitit, mund të themi, jetës, që unë me të vërtetë shijova, e kam këtu, unë nuk jam shumë madhuruese e të qëndruarit në një vend fiks. Jam nga ato që dua të lëviz dhe Bora Bora, bëra të njëjtën gjë, mora varkën, dola në ishullin kryesor, mora një makinë me qira. Për të kuptuar ku jetonin vendasit, sepse në për rezortet janë ishuj më vetet, e vërtet, e vërtet. Shërbimi aty ishaun... Shqion natyrën, bukurin natyrore, po pak merë nga kultura dhe nga... Kështu që unë dola, si në Tahiti, si në Morea dhe në Bora Bora në ishullin kryesor, makinën me qëra dhe lëviza, do më bëndë dhe në të destinacion. Bukur. Kalim të këfotoja i Lirit, cilë foto nga kësi edhe Lirë? Unë kam sjellë 2 foto se kështu më kërkoi. Ja, i sjellim tani me në Paris edhe ti. Kjo është në Paris. Po. Ktu është prerë të parë, ashtu si tha Albana, Paris i shijohet dal nga dal. Unë kam qenë shumë herë në Paris, aq më tepër që më merr malli për luksin.
Atje e gjerë. Familjen, sepse normalisht, do me dhënë, kur ke vajzën, ke... Sigurisht. Ke një pjesë të shpirtit atje. Sa vajti sa punim që janë? Vajti 6. 6 vjeç, po e gla mirë, është marisë, apo jo? Mirë, është fokusuar ke profesioni bazë, ke arkitektura. Mirë, shumë mirë. Edhe ka punë, ka filluar të ngrejë një studio atje, atje. Do më dhënë, i ri mira i vënd atje, sepse dhe studioj dhe ndijet më mirë atje. Ky vënd i rritë e i vogële saj, nuk e di, unë së ndajmë do të kjo vënd. Që shkon ti shpesht në Paris për da vizituar? Po, që të bësh? Po. Nga halë i ma. Dhe ajo foto është zgjedhur, sepse aty ka qenë për herë të parë, kur unë kam shkuar në Paris, dhe kur jam gjitur në kullën e Eiffel, aty është dhe foto, ku unë tregoj duke më dhënë pa krenari komtare, sepse aty në maj ishte flamuri, si që ishin flamurit e tjerë, ishte dhe flamuri shqiptar dhe distansa nga kulla e fel me sheshin Skënderbej. 1603 kilometra, etjerë. Dhe thjesht po kujtoja qajnë gjërat veçanta, etjerë, dhe kjo ishte një gjë shumë veçantë. Ajo kulë ma dhaqte në kënajsi. Ajo është një polifoto, po nga jo ditë. Në Eiffelit, ti e njitur në maj fare, lartë. Po, në maj fare. Nërsa këtu jam prapë në maj të kullës Shëmpjetrit, në qatine, mbi qatine Shëmpjetrit, këtu ka një histori, sepse unë Romë kam shkuar shumë merë, sepse Roma e Roma. Pa. Bolt me ndorë që mbi 50% ose të gjitha rrugët të qojnë Romë. Sepse ashtu që edhe e projektuar gjitha jo perandorie cila ndetin bëj 1000 ca vjetë. Por ajo që duhet të themë është sepse është njare, këshu foto shumë e veçantë kjo, sepse ajo foto është bërë në 1998. Dhe unë atje nuk kam qenë për biznes, po kam qenë thjesht për punë. Dhe normalisht, dhe me dhënë, kur vajtëm pam ato muzeun, katakombe dhe muzeun e Vatikanit poshtë, ne kishim futur një aparat, kanë qenë sa aparat e kishim vetëm e karton, një përdorimsh, nuk kishin asë një send metalik, edhe sensori nuk e kapi. Por ama, unë e kisha me vete, dhe shëqërusi im tha, në fund të fare, ishte kryqi Kostandimit madhë. Ky ka qenë shqiptar, dhe ky ka qenë i lirë, dhe me 100%, sepse ka lindur në Dardani, ku është nishi sot, etjerë, dhe ka qenë i pari që është pakëzuar, sepse ka qenë pagan edhe i pari perandor që është pakëzuar, është me, dhe më dhe në krishtëruar. Dhe tha, në zira të gjënë, tha, sepse këtu në do të thuj qdo loj ligji, tha, dhe do bëj foto jashtë do protokolli, kuptohet, pritëm sa njerëzit nuk i kishim aty, sepse do shkrep të blici. Dhe kuptohet që ndodhi diçka aty, sepse rohet pan diçka aty që lëvizi dhe filluan të vini vërdal kush e bëri, por e kam kujtim sepse është ndaluar 100% të bësh foto. Dhe, po kja jo foto është pjesa dytë. Ishtë pëtuar portës me sensor, po si shpëtonë të kryshit. Po, kam shpëtuar nga burgu, po. Ndërsa... Kemë katuar, pranoje, kemë katuar. Për hirtë të Kostandinit madhë, po. Ja, ka flitur. I cili ka kryuar atë që quë Stamboli sot, Kostandinopoja. Ndërsa gjusë me fotos tjetër, është po atë ditë, unë gjitëm sipër në një pjesë ma shënësorë, se ishe shumë e lodhshme që ta meri në atë qatine dy fishtë që ka kupole e Shëmpjetrit, por në fund fare arritëm, dhe atje kja i balkoni vogël, a ishte gazetar, ishte qenë gazetar në Raj, shëqërusi im, edhe ata e njinin, edhe një nga ata përgjësit aty si për në maj, tha, do më bësh një ndërë, tha, qëfar ndërë, tha, i tha, këta kam e kam mikë special, tha, dhe duha tha që të shkoj atje ku nuk ka shkuar njëri. Si për është topi i asaj, a i është një vënd vetëm për dy vënde, topi, si për në atje. Dhe arritësh po vëndër aty. Po, më shëqëroj a i se nuk lejoj vetëm. Prensë bukur shumë edhe veçantë. Dhe ishte shumë veçantë. Shumë veçantë, do më dhe nuk kam unike. Shumë bukur, mirë.
E ndërpresim bisedën këtu, kemi publicitet, do të rikthehemi më njëherë me objektet e veçanta që të ftuarit kanë zgjedhur sot për ta treguar historitë, sigurisht që fshihen pas tyre, kështu që kthehemi shpejt pas një hapësire të shkurtër publicitare. Jemi kthyer në studio me objekte interesante shumë që po shikoj, kështu që jam kurioze të nisim rrëfimin më njëherë. Rovena. Ti e nisim me Rovenën, e cila nuk është kaq e përqendruar dhe fokusuar tek objektet. Mua m'pëlqen e gjitha pushimi në përgjithësi. Unë nuk jam blerëse objektesh, Rudina. Ja, megjithatë unë as suvenire, se unë besoj te suvenire jo, të aty. Nuk jam. Rezistojmë dot. Po, po. Një magnet. Një magnet. Një magnet. Me magnet e me bushur, më ka plasë. Ja, shkosi ka me magnetet. Mirë, mund blesh një, ja, kështu, bizhurat vogla. Ti ke këto bizylike? Unë kam sjell këto dy bizylike që janë po. A janë dorë dhe janë të dy të ndryshëm. Po këto janë me gur natyral, i kam marrë në qytetin tim të dashur. Se zgjodhe pikërisht po këtë lloj kombinimi, dhe ajo dora çfarë do të thotë? Kjo më duket se kjo nuk e di, po kjo më duket është një dorë paqes, ku diun se çfarë tregon kjo? Unë e di si dorë fati, po dorë fati. Po po paqe dhe qetësim duket sjell kjo, varësia, diçka të tillë sjell kjo. Mua më pëlqen si objekte, Rudina, dhe dyqani që unë marrë shu gjëra vere, që e frekuentoj, mora këto dhe ti sola dhe ty që të tregoj. I pa të bukur, dhe të qede një gjyra, të jeshtë lja me gjyra atë vere. Gjyra në kështu si... Kjo është koral. Koral, po. Është shumë e bukur, shumë e bukur, realisht. Kombinojnë shumë. Edhe, shiko, unë besoj që gjithmonë të këto objektet, mënyra se si ti ndihesh, sa po e shetë, ajo që ndjenë, më besoj që ajo e bën atë objektin, ose facilës ose jo. Nuk ka rëndësi fare se çfarë forme ka ose me çfarë simbolike ta shet shitsi. Unë besoj që shumë personale lidhja që jo, krijohet më njëherë me. Unë krijoj lidhje me objektet. Unë lidhje krijoj lidhje me vendet, me atmosferën, me mirë, me këto talizmanët e gjatë. Jo, nuk pakti që ke zgjedhur atë dorën ti tash. Shiko, po se është qyteti ku unë shkoj gjithmonë. Se ke zgjedhur. Shiko, unë atje është ku shkojnë Tiranë, zemër. Si jam Tiranë, jam Kavallës. Bret dyqanet e mija, bret edhe po më tek blej në gjë. E kupton, nuk është se e kam qëllim në vetë vete, për shumë që të blej diçka, sepse duhet. Kam bretur, jo shumë, po mjaftushum, po nuk jam e fërcisuar. Nuk je. Qofse si e superstizuar. E ja, nuk jam superstizuar. Okej, kalo. Kështë ta vjen nga kjo. Unë jam. Vazhdo fjalia. Ti je, Klaudia. Vazhdo Klaudia. Gjete në një gjë në Japoni. Në Japoni, në fakt, në Japoni. Goshwin është, në përgjithësi, blihet gjithmonë një loj bloku që kudo që të shkosh në për tempuj, të, si më thënë, të vullosin atje tek tempujt dhe të japin këto vullat e tempujve. Ja, ta këthim nga kamera, që të shkojnë dhe të një shikuesi, të të shkojnë. Ja, duhet të këthit e ke para, pra ndaj edhe, të është... Kjo për shumë është u vizatua dhe u shkruaj... Paka shumë dhe vullosur nga tempujt të ndryshme? Pra, në rrasë konkret u shkruaj direkt nga personi i tempullit që ishte aty, dhe në normale duhet vazhdosh pastaj, si që normalisht pati ishte një vull e mirë fillë kjo tjetra që vendoset, dhe gjithë se cila në gjithë tempu që ti shkon, të japin nga një vull. Ma di edhe tek shpia e Floriri që e njojmë të gjithë në histori, të jepi një bilet për të hyrë. Ndërkohë që kjo bileta për të hyrë kishte edhe një funksion tjetër, që të mbronte nga zjarri, nga të këqia dhe ishte një ndër arsyet që pse e ruajtë si bilet pra. Jo vetëm si kujtim, po edhe ideja që është diçka se vend fatësiese në vazhdimsi për gjithë secilin që e merr. Ndërkohë që është pati se kuptojmë se çfarë shkruat aty, jo, jo, sigurt që një ditë zoj ngatror se ku cili muzet ka vënë vulën. Në fakt është vetëm kënaqësia që e ka marrë në muze të ndryshme, por as bëhet fjalë që të kuptohet. Një ditë ka vënë kë. Në një problem shumë i madh në Japoni. Nuk komenton. Anglishtë nuk e njohin në masivisht, ë? Jo, absolutisht, kjo gjuha e tyre është më e rëndësishme. Dhe në fakt ke vështirësi të mëdha. Kjo mi kesha që mori përsi, për teja që mori përsi, kështu pas tani besoj me këto Google me ChatGPT me gjëra, s'ka asnjë problem. Ka kaluar. Shkronja të ti do të shfrosh se pamundur. Komplet i pa diskutimi i sushit që është gjithmonë tradicional i vendit dhe që të pa diskutim që të bën dhe pastaj ajo që un kjo është pjesa se them që jam shumë supersticiose sepse këto kanë këtë macen fatësielse që lëviz gjithkohës kështu dora. Edhe pa diskutim që nuk mund të më ngonte, në të që të mos ta fikoja dhe të mos ta blia. Jo vetëm që shumë e bukur, po më duket
Jo se janë teatri kukave, thate. Duket më edhe këtë ti po. Më shkoj mendja, po jo, e vërtet, ke një ndjeshmëri të veçantë. Klaudia ka një ndjeshmëri të veçantë, tek normalëve. Është edhe pse? Jo, dhe nuk e di, më jep shumë energji pozitive. Është gjithmonë në kuti, ë, apo në kuti, mbahet në kuti gjatë gjithë kohës. Edhe një kohë sikur kjo përshëndetje më duket sikur është gjithmonë, sikur i thua mirë se erdhe gjithkuq, fiton dhe që e pret. Dhe mendoj që këto elemente pa diskutim pastaj këto magnetet që mbushet magnetet patjetër, një kujtim nga çdo vend, së shkëlqej edhe pse shumë klishe, po prap është të kujton se nganjëherë dhe harron. Riveri mbushur me këto, kështu që shumë klishe është, po unë voj magnetet marr. Po. Vetëm një gjë ndryshe që s'ka marr magnetet. Magneti njerëz është tipike a udhimi, Frida Kahlo shoh aty? Po Frida Kahlo, është një autoportret i saj në Pompidou. Edhe magnet. Ndërsa kjo është gjatë pushimeve në Bodrum. Në resort ndodheshe diku në një lokal edhe gjithmonë isha i fiksuar mas saj. Për gjithë ditë të qëndrimit. Kjo është nga ato që vendosen tek portat e dera që kur fryn era tingëllon. Po, ose unë kam në studio ndërkohë dhe kur duhet të ndjek të zhurmë thjesht i fryj. Ej, shumë e bukur. Tingull, tingull fantastik. Dhe më çon gjithmonë në verë, në plazh. Po. Si Zilka. Janë të bukura pak këto. Ndala po safat me e gjetë një se ma kujtonte komplet pushimin edhe e gjetë në qytet një si ajo e resortit. Po dhe e veçantë, ndërkohë, shumë e veçantë, është e vërtetë është e veçantë. Mirë, Albana. Unë kam një objekt shumë të veçantë. Wow, si putër. Nëse është një putër. Është putër. Ta kthejm pak nga kamera që ta shohim. Është një putër luani, këlysh luani, ëh? Wow. I vogël. Sa e bukur që ka. Mira Masai Mara, është shumë e rëndë, se është e derdhur në bronz. Sigurisht, luanët, Afrika, parqet e Afrikës, Kenya. Sa bukur i paska shfar mundja, të bojnë diçka të tjilë. Një qëndër arti, nga një artist David Matthews, e ka kryuar, aty ka jo vetëm produkte të tila, aty gjenë putrat e gorillës, të shumë kapshve dhe të rinocerontit, që të gjitha i derth në bronz, ke dhe skulptura, përveç një ambienti që ka kryuar me kafe, restorant dhe shumë të bukur, por është një kujtim që për ata që adhurojnë Afrikën, lidhjen me botën e egër, për kafshët, aventurierët, është një objekt, mua këtë ma kanë dhuruar, është një objekt që duhet ta marrësh patjetër. Unë kam hequr dorë tani të ble, sepse s'kam ku t'i vë. Kështu që përfundoj dhe tani... Frigorifer tjetër. Jo, kam filluar ble produkte ushqimore. Shqip tjetër, jo frigorifer. Ushqimore, gjej një shishe berkure, gjej një rum, një tequila, produkte ushqimore, për shumë nga Namibia, sola, proshut të tharë, të antilopës. Që e shoqëroni në përdorëm atje dhe unë isha fiksuar. Qëfar do marë ushqim. Shumë e bukur, shumë e bukur. E veçantë shumë ajo. Ilir. Kjo është një kullë, e njësa me kullë, dhe fotot në për kullë e kishë. Por ka një histori shumë të veçantë. Kjo është kulla e Galatës në Stambol. Dhe kjo është marë shumë vite për para, 24 vite për para. Kur unë po udhëtoja drej Stambolit, edhe duke menduar që ndoshta ky është udhtimi im vetëm vajtje. Sepse ishte zbuluar një smundje e rëndë ke unë, jam nga datë mbijeturit e kancerit, edhe po shkoja në Çibadem për ndërhyrje. Edhe njeriu për para saj me don familjen, me don jetën, në kulmin e jetës, në kulmin e rinis. Edhe unë e kam marrë atere, bile këtu kam edhe foton, nga spital. Nga spitali atë unë jam operuar dhe ndryshoi jeta ime. Sepse unë inxhinier elektronik, domethënë mbylla çdo gjë dhe ju kushtova ëndrrës time se po hiki pa realizuar. Fillova studimet për regji filmi deri në nivel master etj etj. A më pyes ku ishte kanceri? Çfarë do kanceri ishte? Në veshk. Kanceri në veshka. Por si puna e saj që thot Çajupi Adhamudhi. I që njërën të shpëtoj tjetra. Do me dhënë, isha fatlum që më kishte kapur... Vetëm njërën. Po, do me dhënë, ideja është që e kujtoj gjithë këto udhtim, që nuk ishte vetëm vajtje, po ishte edhe ardhje. Edhe ardhje, sigurisht. Edhe atëre ka marrë të... Edhe të rëjtë të vetë, edhe jetë i qatë. Ka marrë të kullën e
shumë shumë. Histori e vjetër tashmë kjo, e kaluar këtë tip duke. Ne po flasim për gjëra të veçanta. Pas gjithë kësaj kohe, domethënë ti je shumë 24 vjet. E pas ke hedhur pas krave. Thon që nga çdo gjë mund të ikë nga kjo botë, po jo më nga ajo. Jo, perfekte. Të uroj shumë shëndet, pa diskutim. Si do t'i lija filmat për bërën? Bravo, shumë mirë, mbjen shumë mirë, mbjen shumë mirë për gjithë dhe historia shumë veçantë, shumë e bukur. Mirë, sërish do kemi një ndërprerje publicitare, do të rikthehemi në pjesën e tretë për të gostitur miqtë tanë me diçka të shijshme, po sigurisht edhe për të bërë atë, kemi lojën e goglave, disa pyetje të lezetshme, sa për ta mbyllur në alegri pjesën e tretë të këtij programi. Publicitet kemi shpejt. Jemi këtyre në studio me ushqimet mira, tavolina jonë është plot sot me pjata të shishme, interesante për të mësuar në fakt edhe çfarë është përgatitur me verë të kuqe, po edhe ëmbëlsira. Pas kemi, kështu që gjithçka vjen sot nga 3D Pizzeria. Kemi qenë herë tjetër me këtë restorant pizzeri që sot është më i pasuruar në menu me ç'po kuptojmë. Është një menu shumë e pasur e kuzhinës italiane kryesisht, kështu që un kam të ftuar këtu administratoren e 3D Pizzeria Marinela Kurti. Mirë se erdhe Marinela, faleminderit që jemi ne sot. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Faleminderit edhe 3D Pizzeria. Keni zgjeruar menun me ç'po kuptojmë? Ne kemi propozuar sot një pjatë të re, pas suksesit të picave, kemi vendosur ta pasurojmë menun tonë, të përfshim edhe disa 2-3 tipa pasta. Sot për shembull kemi bërë tagliatelle me ragu shtëpiake, sepse ragun e kemi bërë vetë neve. Është freskët e shtëpisë. Po, kemi përdorur mish viçi të zonës. Bashkë me tagliatellen kemi vendosur të ta shoqërojmë me një pjatë të dytë, që është një filet viçi, e kemi përgatitur me rukola, parmigiano dhe pomodorini. Dhe kemi vendosur një patate baby, që e kemi pjekur në zgarë bashkë me viçin, që më shoqërojt shumë mirë me këtë pjatë të dytë. Një sekret, çfarë ka kjo një veçantë kjo pjatë për ta ditur për ato që duan ta gatuajnë vetë në shtëpi? Sekreti kësaj pjatës është mishi freskët, edhe produktet freskta. Qoftë mishi i viçit, qoftë raguja. Qoftë edhe raguja. Duan pak gjithmonë sekretin e ingredientëve. Që të lejë ato shijen shtëpiake. E vërtet. Shoj edhe ëmbëlsira që ëmbëlsira po kemi përgatitur një profiterol, po, që përbehet me krem pasticërie dhe sipër e kemi me çokoladë të zezë. Kemi përgatitur edhe një tiramisu tipike, e kemi dhe tek pizzeria e Firenzes, kështu që këto janë ëmbëlsirat që kemi në Firenze. Sepse 3D Pizzeria vjen në fillimisht janë hapur në Firenze në Itali dhe atje kanë filialin kryesor, le themi, bazën tani kanë ardhur në Shqipëri. Dhe për t'u rikthyer edhe një herë Marinela pjatës kryesore, pra pjatës që kemi përgatitur për sot e keni shoqëruar me verë të kuqe. Me verë të kuqe është një verë Montalcino, di Montalcino, është një verë shumë korporoz, që shoqërohet shumë mirë me mishin e viçit. Bukur. 3D Pizzeria dhe njëherë ku ndodhet gjithë ata që shkojnë? 3D Pizzeria ndodhet tek rruga Kongresi Manastirit, afër Spitalit Neurokirurgjia. Dhe ju mirë presim. Faleminderit, do të vim pa tjetër. Faleminderit, ju lumë shinduar. Dhe nërkome si po presim të provojmë të pjatat këtu. Gëzuar të gjithë, gëzuar të njerë, gëzuar. Shëndet, shëndet. A ju shturimi mëj mirë. Një verë sa më të bukur për të gjithë. Do urim merë kuptim pasi ke thënë njërë shëndet pasaj të tjera. E shëndet i shionë gjitha mbra pashe vërtet. Absolutisht, asë s'ka kuptim nëse s'ke atë të parin. Mirë, mund të aprovojmë? Jeni kurios që keni me pastat, me mishin? Me të dyja. Unë preferoni më shumë. Me pastat jam më shumë fat e mishin unë vetë. Më më pëlqen edhe mishin. Edhe unë të pastat, po nis nga... Baby. Është me thjeshtë. Këtu? Kam pëlqyrë. Jo, dark sot nuk ka. Jo, nuk ka dark sot. Jo, dhe... Sot në eshtoj rudina dark. Ishte me dietë me fasting, sot të i thash iku. Shikom, edhe fastingu ka mënyrat e vesë, nuk mbajt non-stop. Unë po e mbaj. 4 dit, jo, disi është, po dalim këtë më tjetër, po me që jemi po e themi. 4 dit fasting që ha vetëm 2 vakte në dit, pra që është këtë fasting që në qëndronë gjatë 16 orë pa ngrënë, pra 2 vakte. 2 dit të tjera 4 vakte dhe 1 dit fasting e plot 24 orë pa ngrënë. Kjo është formula më e mire fastingut në javë. Kuptoj, unë ndjek një mjek Amerikan dhe a i thot, a ke mund si të ashtë vetëm njërë në dit dhe unë vetëm njërë në dit, ha?
Vjen këtu dhe ha, vetëm për ndarje. Jo, patur prerje, jo patur prerje. Gëzuar, gëzuar. Shumë të dhuar. Vjen këtu dhe ha gjitha. Isha dhe për shdojnë gjatë në verë. Kam një vite gjusë që kam... Gatuan shumë mirë të këtë kam hequr darkën, por... Kequr darkën, no? Për sëri, duhet akoma. Ndoshta duhet të gjejmë një gjë tjetër. Darka në fakt bën diferencë të madhe. Dikush nëse i darkën, e ndjen më një herë, vjen më një herë ushqimin. Mund të flasim për dietat mbasi kemi marrë ushqimin. Po, ta mbarojmë një herë. Jo, pasi ushqimi të shishëm është pak vështirë. Po, është mirë, po që ne shijojmë ushqimin, do të ndajmë edhe goglat, se cili për ju do të marr nga dy. Dhe më pas do t'i hapim për të lexuar pyetjet që do t'i qellojnë secilit. Po e marr me vete. Ma kalon Claudia, lutem. Me radhë, secili nga dy pyetje. Të dy janë gjërat të rëndë. Do t'i hapim me radhë atëherë. Do të fillojmë ndërkohë me Rovenën pak nga pak, nga dy të fundit të takojnë Ilirit. Okej. Okay. Zgjedhë rastësisht. Unë vërej një gjë që është era 4 që vi këty, po? Edhe ndjej ngrohtësin sepse në të njëjtin vend kam qenë unë. Gjithmonë. Era tjetër do të nga cepi tjetër. Falenderoj Ilir që ka ardhur gjithmonë në studion ton. Rovena, cila është pyetja jote e parë? Pyetja e parë është s'do përgjigje, megjithatë po e lexojmë. Cila është? Më mirë pushime në jugun e Shqipërisë apo në Maldive? E po, duhet përgjigjesh tani këtu se ti e ke një argument, edhe fakti që nuk përgjigjesh domethënë ka një arsye. Dua të them që është shumë e thjeshtë për të thënë që duam në Maldive sepse në jugun e Shqipërisë, kemi bërë gjithmonë pushime, është jugu jon, shkojmë kur të duam dhe nëse alternativa është jugu i Shqipërisë apo Maldivet, patjetër që do zgjidhja Maldivet. Për të ndryshuar, okej. Okay. Patjetër. Ne ju ke vajtur gjithmonë. Me qartë. Ne prandaj jetojmë që të ndryshojmë. Më mirë dulltosh vetëm, çift apo me shoqërinë. Unë duke qenë se jam një natyrë që kam shumë qejf rëmujën, zhurmën, pjesë e shoqërisë, domethënë kur jemi pa diskutim që kemi dhe familje po dhe shoqëri. Çift dhe me shoqëri bashkë. Me shoqëri bashkë është mrekullia vet. Do vivim më mirë. Okej. Okay. Markel. Përveç Shqipërisë, njerëzit më të bukur i kam parë në Shqipëri. Përveç Shqipërisë, diku tjetër që të kam përshpyrje. Mos na zgjenje tani. Se pas ke kalu kufirin ke kjo pjesa. Jo, e kam kalu, por realisht... Si ka bëti për esë. Po shkote e në Malzi, more, se ka fe më në bukra. Në Zvicër, po Malzi, këto vëndë të hafër... Po nuk e pa një rëzë. Ja, në dukur në bukra vajzët të zërjane. Në Zvicër, po, një loj pasërtia. Dhe jo shumë të lyra, të bëra, e kështë qërë. Po, është e vërtet. Shumë naturale. A i rjo, stili të tyre në përgjithësi. Oke, Albana. Tani mund ka dalë shpreja e vëndit që e kam vizituar. Cili vënd e meriton shprejen që farë ndodhë në Vegas, mbetet në Vegas. Në Vegas. Që shpreja prej ande ka dalë, pas ta i ka galuar nga Miko në si këte, po nga Vegas i Las Vegas i ka dalë. Edhe i Biza e ka, dhe ata përdorim. Oke? Në çantën time të plazhit, nuk mungon as njëherë, a ke çantë plazhi njerëz se duhet të pyetësh. Po s'kam çantë plazhi. Po duhet të vetëm gosta kanë çantë. Po bra, nuk është pyetje për ty Ilir. Kaloje. Po mirë, tash ti një krem dielli e mban, lyesh me krem kundra diellit. Po dhe s'lyet. Se tani. E di pse sepse nuk dal kurrë në diell. A mirë, okay. Domethën kam gati 20 vjet që rri vetëm hije. Dielli e kap në hije, ëh. Po prandaj rri vetëm hije që ta marr kështu me rikoshet me indirekte. Okej, kështu që edhe nxjem këtu gjatë mbrojtur. 3 muaj. Kështu që çan plazhi nuk mban. Mban bashortja. Po vras cigare e spiqit maj çakmak. Po parat ku i mban parat? Jo, s'kam çantën. Parat ku i mban? Parat gjithmonë i mbaj ke xhepi i banjove. Moneda se bie dyshë të lagës. Se di pra se kur s'ke çan plazhi çfarë do marrësh? Kur zonja tregulloi ndonjë pyetje tjetër, kalojm te pyetja tjetër. Raundi tjetër sepse jemi në minutën e fundit. Rovena. Cili është vendi që ke në plan të vizitosh këtë verë për herë të parë? S'kam ndonjë plan për të vizituar në një vend që s'kam vizituar. Po dhe në Shqipëri mund të ishte një destinacion, diku ku s'ka fare asnjëherë. Po unë marr si shtet. Mirë, jo, ka fjallë për të gjithur një përgjigje, se vënd. A, për këtë, se ka menduar akoma. Pas sa i pyeti, do ta mendoj. Do ta mendoj, na informoj, na mbaj të informuar. Pra, do vim, që do ta... Pra, një të shtu tjetër, pra, një darë tjetër. Tjetër. Supersticioni më i çuditshëm që ke dëgjuar gjatë ultimeve të tua. Supersticion, nuk është se, po, tek pjaca duon, për shumë që i thonë, nëse nuk e hedh monelën, nuk kthehesh më, në qofë se mund të aqojmë supersticion.
Nuk e di, po. Ti e ke hedhur dhe e kthyer. E kam hedhur dhe jam kthyer, kështu që shpresoj që Dilka, Dilka. Dilka, Dilka. Nuk e di se kthesh dhe jam kthyer. Markel. Gjatë një ultimi kam gjithmonë vete, një blok skicash, aparat dhe kufje. Okej. Mirë. Dhe kam shumë gjëra tjera, po tre herë në ditë thotë. Po, më ato më të rëndësishmet. Keni udhëtuar ndonjëherë pa paguar biletën e trenit? Asnjëherë. Asnjëherë. Sepse në të ndodhë që të nga polici përdo. Nuk do të doja të përjetoja të moment, se mendoj që duhet jetë shumë i shëmtuar. Mendoj që duhet jetë. Edhe në rastet kur ke emergjencë, ndoshta që do të kapësh atë trenin, unë jam nga ato që i bëj biletat gjithmonë në kohë. Kur kemi qenë gjimnazist, do të pas stresa dhe i qetë të shijosh udhtimin. Kur kemi qenë gjimnazist, me të thënë drejtën, ne kemi bë. Po flitet në 75-ën. Po flitet për të tjerë durës, po jo. Pet pet e ndonë lirsëm të nëse bota, nëse bota ka 7 mrekulli, cila do të ishte e teta për ju? Ku i qelloj pyetja kësaj që duhet për ta mbyllur programin. Roma. Roma thot Iliri. Po Roma është na dhe leta ku të përfitimet e bukura. Përfitimet e kënaqësisë bukura. Mund të them Roma me të gjitha. Megjithatë, më fund ka ardhur dita që besoj që nëse programe të tilla do të vendoseshin në një shtet tjetër, edhe në një program tjetër televiziv, jam sigurt që Shqipëria do të ishte një nga destinacionet që ata do të pagonin Tirana, pa tjetër. Tirana me siguri për të vizituar dhe jugu i Shqipërisë të jashtëzakonshëm. E vërtet, kemi hyrë në hartën e destinacioneve interesante të turistëve. Na njohin kudo. Absolutisht. Gëzuar edhe një herë, juroj shëndet dhe udhime sa më të bukura, sa më interesante. Faleminderit që ishit sot me ne. Nuk kemi më shprehje gjeografike. Jo. Jemi fakt, jemi realitet. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit të dashurinë që na ndoqët, kënaqësi që qëndruam si gjithmonë. Sërish bashkë do takohemi të hënën. Kalofshi bukur fundjavë të mbar. Gëzuar.